Më mirë të kesh një mik besnik apo 100.000 euro në bank? Më mirë I mik besnik. Se sa 100.000 euro, që do 100.000 euro? Sot, si do? Sot I kene se si ke. Ti e ke një mik besnik? Më mirë mos pyet fare. Po. Po mirë, ky miku, ti ka, ta ka dhe mundësin që ti kesh 100.000 euro në bank? Ka ndimuar? Po, po. A I ke 100.000 euro në bank? Jo. Po, a I ke mikun? E kam mikun, po... Nuk e di, se s'di ta shpjegoj këtë, si... Ma mirë një mik besnik. Sa? Se po që një mik besnik është gjdoj gjoshit një e regull. E, se jam buda vidje të vijtë. Me që një mirë më të një ofshë edhe më shumë një. Jo, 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 nuk, degun nuk ka qene. I pja qene, dhe nuk kam. E keni provuar ju? Po, unë qene, dhe, kam pas dhe kapanon e pula, shkisha I pitbull atje dhe e masha. I qenë mik apo mik qenë? Kështu është prejë? Një mik qenë? Më mirë I qenë mik, se sa I qenë I mik qenë. Po për lekët? Si për lekët? Lekët I hargjohen. Që du lekët para këti së veja dhe qenë mirë. Para këti së veja qenë mirë. As një nga politikanët para këti. As një nga hajdutët. As një me këte, si vej. Jo më lekët. Po që duhe euro në bankën? Ka më mirë se miku? Ashtë miku më I mirë. Po lekët më të hyrë në punë? Po të kesh miku në mirë, vinë lekët. Si vinë lekët? Duke punuar. Ti e ke një mikë të mirë? Po. A të kanë ardhë lekë nga I? Ja. Mikë besnik. Po pëse? Që do në 100 euro, unë qofë së s'ke bëmiq. E, këshu dhe të ndimshme është. Po që, mendoj që me 100.000 euro në bank, mund t'i apësh mundësi vetes të njohë shumë njerës dhe mund t'a gjesh dhe një mikë besnik. Një mikë besnik, pa dushim. Unë kam një keq besnike dhe jam shumë e faqe, kam që nuk do e ndroja me asgjë. As me lekë? Absolutisht, ja. Lekët mund t'i bëj vetëm duke punuar, kështu që miku nuk mund t'a I gjej duke punuar. Kjo është... Me qëfar pune mund t'i bësh 100.000 euro? Nuk e di, nuk mund t'i japi përgjigje për këtë, po që jam shumë e sigur që kush doj që do punoj, do vëzhbler sot. Po miku diet? Po si miku, po lekët? Lekët vinë më mrapo. Ti e ke një mik besnik? Po kena pa tjetër. Po të animuar këta që ti kesh lekët? Po tjetër që në animojnë. Do me thoni, kënë 100.000 euro në banë? Po do jenë, po s'jenë. Kur do jenë? Me kalimin e kohës. I mikë besnik. Sa? Në ripse, më bashkë shërim me asa. Kalon edhe po të biesh në depresion, ose e gjak shumë. Varet. Këtë zidja? Të dyja. Nuk ka mikë besnik më. Nuk eksiston më. Më mirë lekët? Po.